Mirëmbrëma miq të Adria Sport. Jemi në minutat e këtij emisioni sportiv në ciklin me figura dhe emra të shquar të sportit dursak ndër vite. Secili prej tyre i pranishëm në këtë studio ka një histori të veçantë dhe diçka për të treguar nga karriera e tyre sportive. Me mua sonte në studio është Teli Ciko, ish portieri punës së Durrësit dhe lokomotivës së viteve 60-70, pjesë e pleadës së portierëve të shquar të Durrësit ndër vite. Mirëmbrëma dhe të falenderoj që jeni sonte me mua në studio. Mirëmbrëma dhe ju falenderoj juve që na thrisni her pas here për të shpjeguar për kohën tonë kur kemi luajtur futboll, domethënë. Faleminderit, faleminderit profesor. Është interesante kur nuk ka shteruar shkolla e portierëve dursak ndër vite, duke filluar nga Mile Radi, Mile Qoshja, ju pra Teli Ciko, Naim Dollaku për të vjuar më pas me Vladimir Ajazin, Agim Aliqatin, Xhevair Kaplanin, Orges Shein dhe për të ardhur deri tek portieri aktual i Teutës së Durrësit, Bledjan Rizvani. Pra të gjithë këta janë emra të shquar të portës jo vetëm dursake, por edhe atësaj shqiptare. Si shpjegohet kjo? Me thënë drejtën, është e vërtetë kjo që Durrësi s'ka vujtë asnjëherë për portier. Miles kemi pasur super prodhim, kanë marrë edhe ekipet e tjera të rrethëve nga Durrësi. Po kjo ngjelet diçka që nuk mund të thuash trajneri, mund të thuash unë i kam vënë një, ashtu i them nga njerë, kur thot i kini shumë për të, u i kripur i them unë, do më dhe deti këto gjerat, ose njerëzit dursakët kam pasion, kur dalin në fush për shumë, për dujtë për tjerë, sepse për mendim të jem unë, për shumë, lojtarë janë 11, për tjerë është një. Mua më përqenë dhe për shumë të jem atje, ku është ma... Ndoshta dhe ky pozicion i veçantë në skuadër është dhe më i kërkuari. Po i kërkuari edhe është i kërkuari nga sportistët, po edhe nga populli, edhe nga tifozët. Sepse këtë bësh me një pritje, për shembull të bukur që ngrihet stadiumi, kurse lojtari sa do vetëm kur bën gol, lojtari përplasin duart stadiumi ose përgëzon ose kështu. Kurse portieri në çdo moment është në qendër vëmendjes. Në të vëmendjes edhe duhet është edhe gabimi i portierit, le ta themi, është më i ndjeshëm për publikun sesa një gabim i një sulmuesi fjalë që humbet një rast goli. Po, sulmuesi mund të bëjë gabime sa duash edhe nuk ndikon. Portieri një gabim të bëjë një është fatal edhe pson golin që është mund të fitojë skuadra, bën një gol mund të fitojë skuadra kundërshtare, na ka bërë vakineve. Po, është vërtet. Kemi luajtur shumë mirë. Kemi pasur raste për gole, kemi luajtur, kemi pësuar atë nga fundi në një gol, edhe kemi humbë një ndeshje që duhet ta fitonim neve. Por edhe ka një rol decisiv në skuadër. Shumë, shumë vërtet. Por edhe duhet të ketë duhet të jetë gjithmonë në 90 minuta duhet të lartësinë që kërkohet. Nuk i falet asgjë, as i gabim. Se çdo gabim do ndikon në ndeshje. Do thotë një ndeshkim me gol. Me gol, po goli është. Një më kohë dhe sot një dursak, pra siç është Orges Shein, mbron portën e skuadrës kampione në fuqi. Është për të katërt herë kampione Skënderbeu i Korçës, portën e kësaj skuadre e mbron një dursak siç është Orges Shein, ndër portierët më të mirë në Shqipëri. Pra vitet e fundit ky emër është absolutisht emri më i madh i portierëve dursak në të portës shqiptare. Do të thoja diçka siç vjen në logjikshëm pyetja, si ishin fillimet e para tuaja në futboll? Me thënë të drejtën neve kur ishim të ri fare kështu pa u aktivizuar me skuadrat, luanim atje ke Balta i thonë atje ku Draga u thellua porti, nxori atë dheun atje për një fush. Atje këto të fizikulturës bën dy porta, që vinë dhe bën dhe stërvidhja, se në atë kohë ishin dy ekipe. Ishte Puna e Durrësit edhe Dinama e Durrësit. Mirë po, kur bën dhe Puna në ke fusha e futbolit, Dinama bën dhe ke Balta. Në atë kohë, me Dinama e Durrësit, ka qenë vetëm Shefqetopi portier, s'kishin portier rezervë.
Edhe kur luajmë ne ishim fëmijë, ishim të rinj, domethënë sa 16 vjeç, 17 vjeç kam qenë unë, në atë kohë që luani me lagjet, ju bëj. Ju është sfido, hajt bëjmë lagje. Edhe kur vinte kjo Dinamo që bënte stërvitja, ata bëshin edhe ndeshje me dy porta. Po ata kishin vetëm një portier, kishin vetëm shef që topin. Edhe thoshin, "O çuna, kush luaj portier nga ju?" Edhe mua më fusin me ekipin e parë. Domethënë që mos kisha shumë punë. Mi po ato rezervat donin të zinin vend, ato. Edhe jepsin maksimumin. Ishte maksimumi, e kisha kur më herën e parë më mori pastaj ku erdhën javën kaluan ja dy javë, më thret mua ky ka qenë Rafet Pas Kolengjulli, ishte edhe kapiteni i skuadrës, ishte edhe trajneri i ekipit Dinamos. Kolengjulli kishin këta. Edhe mbaruam një ndeshje, prita unë. Sa, po, i ri isha unë kështu, po ati i pëlqeu. Ata të vish me neve ti të ashtë, mas neshes. Ku shkojmë dhe? Të vish se të vish të ashtë në menz, hanim në një menzën e, ka qim, e policia atje, atje hanin sportista. Këtu ke zjarfiksat. Qëfar përfajson dhe Dinamo e Durësit atërë? Qëfar... Dinamo e Durësit ishte Ministrinë e Brëndshme. Pa përfajson dhe Ministrinë e Brëndshme? Partizani ushtrin, ajo përfajson Ministrinë e Brëndshme. Pra nuk ekziston dhe të themi Dinamo e Tiranës? Si që shtot... Jo, ishte Dinamo e Tiranës. Pra, ishte dhe Dinamo ishte, e Tiranës. Ishte Dinamo e Tiranës. Dinamo e Durësit ka qenë dikur në Vlorë. Ishte pa. Dinamo e Vlorës. E hoqën erdhi në Durës, edhe u bë Dinamo, mirë po këtu kishte ca gjera që kur lunde Dinamo me Dinamo, po? Dhe më dhënë ata... Dinamo e Durësit me Dinamo në Tiranës. Po, e sigurisht që bëshin edhe, dhe më dhënë, luashin, jo, jalini Dinamo, pra, që thonë trotë. Marveshje, dhe të marveshje, bëshin po, ata. Ose, kur lunde Partizani me luftëtarin, se ishte dhe luftëtarin atë kohë, dhe luftëtari ishte i ushtrisë, dhe ata i bonin, atëherë i shkatruan Dinamot. Edhe luftëtarin, edhe Dinamo. Ngeli vetëm Dinamo e Tiranës dhe Partizani. Dhe Partizani. Po. Që ata të ndeshë që u bëj diçka tamam ashtu si duhesh. Se ishin 2 pikë atëherë, jo 3 pikë, me 2 pikë ishte atëherë. Edhe në atë kohë që luanim neve, më mori ky kolo mua me Dinamon, edhe më aktivizoj, do më dhënë një farsoj. Mirë po, punë e Durësit, tamam në ato vite, kishte Palush Gajden portier. Pak i moshuar ishte, dhe më Palushi nuk ishte, edhe një Xhep Gruda. A ishte, për portier ishte si shkurte, do më qik trup vogël. Edhe, këto më donin, më thonë mua këta. Para se të shkoja unë, të më ashtu dina, më thonë, që më thirja i ka qenë rafë, kam vdek këta, që Nazdriza ishte sekretari i futbolit. E më thirë, qa bënd ti me Dinamo? Ti e klasë punëtore, ti e këtu e të një këti. Tha, ti të vish me punën e Durësit. Se i e klasë punëtore, këndi. Mi vizë, o shumë, a i rishë, unë. Vizë, o shumë. Ata më kishin federua, ma, në për atë kampionat. Kampionatin tjetër, tha, të vish me... Me ne? Me neve. Edhe unë kalova me të vërtet, kalova me punën e Durësit. Sa, pra, që duat vetëm për pak kohë me Dinamo e Durësit? Unë nejta... Gati një sezon? Një kampionat nejta me ato. Pasaj, të të nëbish për këto, se të kisha... Unë, shefje topi ishte shumë për tjeri mirë, me thënë drejten. Unë nejta gjatë kohë, nejta me Dinamo rezervë, nuk pata rastin të luqë si kur gjusë lojë, vetëm sërvitit i bëja. Kurse, kur vajta me punën, unë hyrë drejtë në formacion. Si ndodhi ky transferim? Pra ky kalim nga Dinamo e Durësit? Masi mbaroi kampionati. Po, po. Atëherë unë u federova me punën e Durësit. Ika nga Dinamo pa me marrëveshje me pra ishin drejtuesit e dy ekipeve që i tha ato i morën vesh me njëri tjetrin. Ata sepse Dinamo merrte nga gjithë Shqipëria merrte Dinamo. Pa më të mirët. Po i zgjidhte ushtar, për shembull, tash më ushtar që ishte po portier për shembull nga një rreth i ri e merrte Dinamo dhe më vërtet morin si më mend të ri më mend ata lojtar. E un kalova me punën. Me punën që ishte ata, un në një ndeshje që bëm neve, kishim se bëshim ndeshje miqësore në fakt para kampionatit. Edhe
Neve ka skuadra par to ikte në Vlorë. Neve i kishim një ndeshje borx për t'ia kthyer Kavajës. Edhe u nda ekipi në dy. Aq sa ishim në dy grupe. Dy grupe. Ata që ishin më të mirë se ishte për kampionat shkuan në Vlorë. Vlorë. Neve ndetëm unë edhe ndetëm në Kavaj. Mi po unë atë ditë u tregova shumë mirë me Kavaj. Kavajit ka një futboll që kështu shkojnë në vi fundore shumë të rasteve. Kalonin vi fundore, bëshin krosime, unë ato krosime i kisha ai i zotrove mirë në ajër kështu isha çik trup gjatë isha i domethënë kisha. Atë edhe prita shumë mirë. Pavarësisht se ata fituan na bën dhe gol, po mua më lavdëruan domethënë që ju a ditë ishte mirë. U tregove si hiri që unë ishte ndeshja parë që unë bëja në me ekip, domethënë të ekipin e dytë si quhet. Po, ekipin e dytë. Që atëherë pasaj në Vlorë vajte Milja. Mirë, po Milja donte të shkonte me Dinamon. Atë kampionat kështu e mbaruam neve me Luja, ndonjë rast, Luja unë kur e pan këta që Milja donte të shkonte me Dinamon, edhe më kujtohet se tashti nuk e di ku vajtëm në një ndeshje me tra, me fje, nuk e di me qinë ekip, Miljen nuk e morën këta sepse ai kërkonte federim se duhet merrte leje nga këta, që të kalonte me e kërkonte Dinamo. Pra leje kalimi. Po, që të kalonte nga ekipi në ekip. Mirja nuk ku pare që të fare, asë në Sërviti, asë ashtu, ata u detyru dhe më Karapici, kishim trenier atere, edhe nuk e mori. Mirë, mos e mërë, më thamon të ishë unë e para herë që me duja me skuadrë kundështare, do më atë ko. Pra një ndeshje zyrtare? Zyrtare. Impresionim e të ishë, ku di unë, po edhe mbrojtja mua më ndimua shumë, kishim mbrojtje të mirë. Mbrojtje të mirë, lojtarë të mirë, sa të rritë e shkrirë dhe Dinamo, Tajsh Muratin, kishim atë Thomasimin, mbrojtë shumë i mirë, një koci, një shumë lojtarë i mirë, Gjevdet Talaj Sufi, në përën Raqë Lavda, që ishim, do më thëmë, flasë për peshen e mbrojtjes. Mbrojtjes, në atë ko. Më mbrojnë shumë mua, duke më thënë, shikoj edhe unë që ata mundohesh i që mos kishte gjujtë në portë. Po, unë të regova në ato rase, pak rase sa pata, mirë. Edhe ishë të knaqër edhe për trenerë, e lujtë e mire, ku di unë. Mirë po, këta të shi Milja me që serë dhe i fare, nuk e rdi fare, nuk do të në këta nuk doshë, i tha nuk të japin federimin. Atë kampionat, do për të se ishte nga fundi kampionatit. Maroj kampionati, pasaj Milja mund të ikte, nuk ishte e thënë që të rinde me Durrësin. Milja kaloj me Dinamon, unë gjela me punën e Durrësit. Dhe më dhënë, unë edhe kisha si rezervë, kisha Kristaq Gjumarin. Për tjerë nga të rritë, se unë në fakt nuk kam pas fatin të luj me juniorët që kjo është i në tere. Kam hytë direkte në... Pra nga grupë moshët të këtë rriturit. Po, unë kam hytë direkte këtë rriturit. I ri ishe unë, po kalova që ata të Dinamos më morën. Edhe kështu filova në luajta atë kampionat, jo keqë, në më dhënë, atëhere më kujtojt mua që në gazetën e sporti, masi i pesh formacionin, kush është formacionin, të regosh edhe më të mire të kush ishte për shumë. Pra formacioni më i mirë i asaj jave. Po, e ipe dhe, përshëmë, mirë për në shumë, në këshim bëm neshe shumë të mira. Edhe dishim sa herë, ipe shë gjithë ekipet, edhe thoshte përshëmë puna, se pasaj u këthu e lokomotiva nga jo. Edhe mirë, fillon do më thënë durë si... Ishin vitet që Dinamo ishte shkrirë, pra Dinamo e durësit nuk eksistohet. Edhe kaluan... Shumë lojtarë të Dinamos kaluan... Kaluan të punë e Durrësit. Njëse të qyti, kaloj, Thomasimi, kaloj me punën, edhe puna kështë lojtarë të vetë. Gjeremin mirë. Edhe këta kaluan. Shef Kjetopi kështë e portier, kaloj me Kavajen.
Atëherë ngjela unë edhe ka qenë se kur hyra unë me punën e Durrës ka qenë Palush gajda portier, ai ishte pak i vjetër në mosh. Po. Edhe nuk bën në stërvitje. Për shembull, topat me këmbë nuk para hudheshin kështu i kapshin çat kapi dora. Zgjatja e këmbës poshtë, raxhatera si thon asaj. Se kështu nga lart ishte trupi ashtu. Pra kishte vështësime topat për tokë, rrafsh me tokën. Rrafsh me tokën. E filluan ata më pëlqyen mua, e fillova unë me lokomotivë u bë atëre. Pra mbas emërtimit puna e Durrësit. Puna e Durrësit u emërtua në lokomotivë, lokomotiva e Durrësit. Luajta unë atë jo keq, jo i pëlqyeshëm, domethënë për moshën që kisha dhe për si ka qenë paraqitja e punës së Durrësit në ato vite, krahasuar edhe me skuadrat e tjera. Zotin, si të themon ty, nuk ishte puna, si lojtar edhe kishte. Edhe lojtasen e meshim nga tërit, për shumë merte ajo, pasaj në atë kohë, kujtojt, jo Feti Golashi, jo ca lojtarët, jo, në atë kohë ka lujtë Rajt Banushi, ka qenë me neve, ja ti se, kur bërë ta mamë ajo ekipi, Taq Murati, Thomasimi, aji, ja rova e minë ati... Se vitet, George Pasku, vitet bëjnë vetën është... George Pasku, George ka qenë shumë mbrojtësi mirë, mbrojtësi majtë, Gjevdeta Alaj Sufi, Raqi Lavda, pasaj në vitë parë, kishim lojtarë, do më dhënë, shumë të mirë. Shumë, kishim... Pra kishit element cilësor, por jo grup shumë rezultativ. Jo, rezultativ, sepse... Cile ishe skuadra më e mirë e kohës? Dinamo. Dinamo e Tiranës. Kur ishte Kemal Vogli. Kur Kemal Vogli ishte me Dinamon, Dinamo ishte gjithmonë kampione. Kur Kemal Vogli pati ato, që pati do të kudune, si që ajo historia tia, kaloi Partizani, ishte me i fuqishëm, sepse Kemali ka qenë portier shumë. Unë ka pas fatin biles të mbëj edhe Kemali sërvitje. Ajo si vinde këtu në Durrës, kur kishim në sërvitje, unë më ka pas dashur shumë, edhe kishe shumë raste që... Pra stërvitëshit nga Kemal Vogli? Po, unë, aji më bëndë, masimbaronte stërvitja, po? Dhe trenerë, ikin, madhe 2-3 lojtarë, Shukiri Hasën, mësarroj, ka qenë lojtarë titular i sakrificës, lojtarë shumë i mirë, edhe madhe Shukiri Hasën, Rest Gramin, edhe dhe një lojtarë tjetër të kishe shumë, që gjuanin mirë, gjuanin seko, i thoshim ne, jo, të mamë lojtarët mirë, i mbante ata, më mëson të muas, sepse, pavarësi se unë kisha filluar, do përse të luaj portier, po ka sekrete shumë. Pa tjetër. Portier. Aju më mësoj mua që topi nuk duhet aprisja me forcen, po duhet t'i afrojsh, do më t'i largoja durët dhe t'a thithja, op, t'a amortizoja. Unë se bëjëm neve për para. Ose, thoshte, kur topi është lartë, thoshte, shkëputu nga toka, si ajo dega, thoshte Kemali, kur është tëngë, ajo, kurse kur je është në ajer, do pëdhën, amortizohet forca e topit. Forca e topit, është e vërtet. Edhe, ajo më mësoj, do pëdhën, Kemali, vëgëri, vindë në bëndë sërvitje, bine së unë me Kemalin, bëja edhe në plajë sërvitje. Në rërë, ati në... Unë hyja në ujë, aju... Sepse nuk e lanë me lutë Kemalin dëndër, të shumë, ujë kam pas... Më ka ta shumë edhe kam pas shumë afë... Në më dhenë... Kam shkuar dhe në shpinë e tje, kam... Njërë më mirë. Aju më bëndër shumë sërvitet mja. Plus, pasaj në erdi Skënder Dede, që ishte një trener, me të vërtet, kërkus, njeri që nuk dëndër tje dinde, kush e Teli, kush është ky, kush është Meti, për shembull që ishte lojtari vjetër, ose ishte Dul Duma, aji po mos bëje stërvitje, Skënder Deda ishte, edhe ato variantet, edhe stërvitje ti bënte të pamërzitshme. Ne kur maronim atë 90 minutën, aji thoshe, vërë maroj, ne i thoshim, o profesor, dojmë të lunim, do më dhe akoma, se i bënte stërvitje shumë, kështë maronë në Hungaria, me dojën e, Budapestit, ishte shumë të njëri mirë. Bashkohore për kohën? Po, masa za, pasa erdi Tom Gjiri, kemë pas dhe Tom Gjirin, edhe
si sportisti vjetër i Durrësit që ka qenë një nga mbrojtësit më të mirë të asaj kohe, edhe si trener i ndjeshëm për Durrësak me të vërtet njëri që unë kam pas rastë që kam qenë edhe rezervë do një rastë, kur e shifja që dridhesh ai nga emocionet që kishte për të fituar ekipi, Tom Gjiri ka qenë, unë do të drejtë me thonë këshu, ku luja që kishim Tomin trener, unë thoshe që sakrificën më të madhe boja, vetëm që skuadra të fitonte, për hatër të profesor Tomit. Ishte njeri i jashtëzakonshëm. Ja po thëmë, ishte edhe të tjerët, po ky e ndjenë shumë atë humbjen e ekipit. Po, bëm edhe ndeshje shumë, edhe kur ishte Tomi, bëm ndeshje shumë mirë. Pastaj nuk di sa ko lojta. Jushit, tashmë ishit titullari pa diskutushëm. Po, jo, ishte portieri i parë, unë kisha Kristaqin. Rezervë. Rezervë. Pastaj, pas Kristaqit, atë Kristaq Gjumarin flasë. Po, po. Pastaj, na erdi Kristaq Ikonomi, Vlaj Petraq Ikonomi, Qiqo i thoshim neve, aju ishte një portier elastik, i ri, me provoj shumë të mirë. Të ishte një nga portieret më të mirë të Shqipërisë, po thuaj. Por aju pati fatkesin që u sëmur me azëm. Në kohën që aju filloj të gëllujtë, unë isha rezervë, aju lunde në shumë neshje, edhe unë e shifja që aju shumë elastik, shumë akrobat, portier i mirë, i portier të mamë, që ishte më njëri se unë, disa vjetë më njëri se unë. Edhe me ndumë që këto jetë një portier... E ardhme, ale të thimi... E ardhme, jo e Durrësit, po flasim për ekipi kombëtar, se nga grumëlloshin dhe atër e neve, mu më grumëlloshin vazhdimisht me ekipi kombëtar, që nga një herë në javë, shkoshim atje, bëshim stërvitje. Pra kishit grumullime dhe ftesa nga ekipi kombëtar? Po, po. Unë kam qenë gjithmonë me... Do më dhe gjithmonë më grumullosh, disa vjetër jeshtë. Po, dhe është... Cili ka qenë portieri titular i kombëtares në ato vite? Mikel Janku. Unë, Mikeli ishim edhe... Mikeli bërë më të është... Të është... Ajë i mirë ishte pak trup shkurtere, kur di unë nuk... Po, hajtë mo, ato tre njerët mu më donin ato, po edhe e thoshin e shprejnë nga herë që, sepse kur kishte rase që unë bëja ndeshë, këtu, bërta për bërta, gjusë lojë lunde Mikeli, gjusë lojë luja unë, prisja mirë, i thoshin unë që edhe mund të luaja. E, po s'ke ndeshën nërkomtare, thoshin nuk ke... Nuk e eksperiencën e duhur. A ju ka rastisur të dilit ja shtetit për një ndeshë? Ja. Asinjërë. Atëherë, njerë më grumulluan shumë kohë në ekipë kombëtarë, për 6 mujë rjeshtë, përshja sërvidit të regullë me ekipë kombëtarë. Edhe, kur bë ajo, rrishim këtu në plajsh dhe Kurudha, sërvidit i përshim atë ekipë kampi pionerëve, ku dimë në atë fushën. Po? Edhe, gjithë opinioni ishte që të luja unë, se para një të djelë, para se të shkoshim, të bëshim 2-3 neshe jashtë, në Zvicër, Irlandia dhe në i vënd tjetër, në iku ekipi. Edhe vëmëndje Zyber Konqit edhe të këtyre, ishte, jo se du me thëmë, po më vishim për tjerët parë këta. Edhe këta lojtarë, thëshim e të lojtarë, këta të kavajës, një 2-3 lojtarë që ishin të kavajës që mërshin këta. Edhe nga Kavaja, nga Vlora, me gjitha gjivën, me ata flia unë, me gjitin, me këto. Ne të rrethëve flishim njëni me tjetër. Këta të ekipit partizani ose shtatë vendorit. Bash. Edhe, thoshin, ti e ke siguru, të që... Vëndin në formacion. Në formacion, të shkoj, në formacion, jo që të shkoj, diskutojsh. E, mirë, më të që si gjithë tjerët, më gëzimi ishte, ku di unë. Normalisht, normalisht. Ne flinim ke kampi punëtorve. Edhe një javë për para, ose 10 ditë para se të ndeshjen e fundit, e bëm në Tiranë. Me ekipin e Tiranës, unë njëra portieri parë,
Mikeli hyri lojën e dytë. Po sa më mirë. Jo që kishim dhe Jani Ramën porteri tretë. Edhe në atë ndeshje hyra unë e Mikelit, domethënë Jani nuk ka, domethënë tham sikur mund të u përfundoi kjo punë. Dy ditë a tre ditë përpara, më fal, se të shkonte ekipi, erdhën këta të federatës, edhe bën formacionin. Filani, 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 mu më lanë. Mi po, nuk i bimë së të ekip. E, thash, ma profesor, thash, kishim tre profesor, a kishim dy malën, po? Kishim atë, atë beracin, ja, roba, e minë atje, tre trenjera, edhe Lorën. Dhe cilë ishte? Lora Boriqi, Ço shpjegimi? Thanasi, Thanasi ka pas ai. Ço shpjegimi? Edhe, ora, i thash, ora profesor, thash. Se marrvesh, do të thon ku. Po ja ça themi ne, ishte në fakt ishte edhe Andor Mazreku. Andor Mazreku ishte i speakeri, po oh. Ishte vinda ai kur kishte këto. Edhe se vinda nga federata, sekretari i federatës ishte me influencë. Edhe doli se nuk e nuk e ke eksperiencë në ndeshje ndërkombëtare ti. U gjela, gjela kështu i qikë, me thënë të drejtën. Ishe papritur për ju. Gjitha jo, ishe papritur. Pa papritur, gjitha jo stërvitje. Gjitha jo. Mundim. Sakrificë, është sakrificë. Dijo, të stërvitje që me ekipi kombëtar, ne të rrethëve. Që ekipi kombëtar, me më unë të ndikja, mra pa unë linë shlakun. Linë shlakun, ishte kal, jo kështu. Po do detyrohesh të sakrifikoja, se nuk mund të shkëputesh nga ekipi, neve të rrethëve. Kur than ata nuk ke eksperiencë për atë, ngjela unë, mora rrobat. Edhe ika, s'desha luaj fare as me lokomotivën, ishte lokomotiva atëherë. Durrsi. Mos janë komitet partisë, sa oh. Dik Boca, ka qenë. Me këto ka pas, ka qenë ai Tapia, Petraq Tapia, ka qenë dursak dhe ka qenë instruktori i komitetit partisë, po merresh me futbollin. Më thirrën mua, ti s'luan për Durrësin, ti s'luan për ekipin. Për ekipin këtu, ti të luash me Durrësin dhe këtu, dhe andaj te, se nuk desha të luaj, sepse... Unë ndjet i fyërë, të thejë. I fyërë edhe ishte kur tjetër të shef, kur opinioni të çmon gazeta, shkruani gazeta sport, por e di që bëshë atere, ekipi kombëtar. Në qovë se faqe e gazetës kishe 10 ekip, 10, do më dhënë, rjeshta, 10, ishte nga opinioni, jo i federatit, nga opinioni... I shtypit kohës. Kohës, i popullit. Për shumë, filani, për qinë mendonë, ishte Ciko, filani. Tre kishte Mikeli, 7 kishte unë, do më dhënë, unë e shifja gazetë sporti ishte atyre, e shifja, do më dhënë... Pra, u anashkalua opinioni tyre në këtë rast, rastin tuaj? Nuk e ashtu jeri, edhe unë të lash fare, lujtas me Durrësin, biles me, do më thirë në këtu, ti të lush për Durrësin, si reaguat mbasi u thirën? Lujta, mirë, më thirën prapë në kombëtare, mirë, për do t'i me thënë drejtën, edhe nuk doja nuk shkova. Më thanë di që të dënon federata. Mos lushas me Durrësin. Po. Se kështu ishin rregullat atëre. U detyrova prapë u grumbullosh me kombëtarin. Të grumbullosh shkolë, domethënë mirë po lëvërdhia ime ishte të grumbullosh me ekipin kombëtar. Se ushqimi ishte, stërvitja ishte shumë e mirë. Eksperjenca gjithsesi po, ishte. Po, të gjitha edhe për të stërvitjet që bëshim me ata në portierat. Kishim tre trenera, thash, ishin... Edhe shkoja prapë, duke e mendu që... Ma se bdel shansi me shku të gjerë, duke pat atë fatë. Duke pat atë fatë. Si ka qenë ndërtuar sistemi i ekipeve zinxhir në ato vite? Si funksionon të ky sistem? Kishte masivitet futbolli? Jo, atë gjithë kush që të lunde, për, me thënë drejten, ishte pak sakrificë. Ishte pasioni që më detyronte mua
Kjo është fusha e vjetër që ishte gjysa me qymyr të trenit, ajo që hut treni. Ishte fusha ku ju bëni stërvitjen. Po para se të bësh stadiumin kemi luajtur kjo fusha e vjetër. Neve. Kjo fusha e sportit e vjetra. Po vetëm anët kishte bar ajo. Pjesa tjetër ishte qymyr. Qymyr edhe nga ajo nishtullës. Qyste ajo nishtullës, qymyr i kuq. E jo qymyr po e nishtullës ajo ku diu çishte. Ke porta njëherë ishte komplet gurët kështu, të hudheshe, ne bëshim, ishte sakrifice madhe. Të rëshqesje për që mu patashin për të kap topin e të kështu, të rëshqive veten të gërvishur. Në stërvite e zgjidh probleme se me tuta, me kështu kjerash, po në ndeshje nuk të lishin me... Po stërvitit ku i kryenit? Ke Balta, në njëherë. Sepse, kur ishte edhe Dinamo, njërë bëndë Dinamo, ne ishim kre Balta. Kur bënit me rallë? Nuk bësh për ditë stërvitit atëre. Trenë në javë ishte. Stërvitit, se trenë në ishte pushimi që kështë lujtë djelen, të martën... I bëndë njëra prej skuadrave? Të mërkurën... Tjetër, kuptoj. Nuk bësh për ditë, do më dhenë, si është ashti. Të që shdo ditë do bësh një ditë pushim, ose edhe të hanën, të bëjnë në qikë ka shkryu dhe e kodihun. Ndonë se në ato kushte, pra të kia të atyre tereneve, si që shpjeguat dhe ju, a kishit sportdashës, a ndjenit se kishit fansa? Plot. Në stërvite mushës, ajo tribun për e drasë, ka qenë ajo fuzës vjetër, mushës, ajo, ose këtë... Që ndishti stërvitin të uaj? Po, vetëm e pas stërvitit. Vishën, dursakët vishën, shumë, janë shumë. Dhe kur bësh ndeshja njërë, që jo tribuna që ke fuzës vjetër, po në muret, unë kam fotografia në... Mushë murit, këshu, fajgjit e murit, si për murit, jo ke telat, që ishin, se i të rëthume me telat. Kur vajtëm stadion, pasaj edhe në stadion vinin. Vinin, kur bëjtë në... Sa ko qëndruat në atë fush, pra le të themi në atë gjëndje? Sa ko... Ke fusha me qymyr? Sa u bë stadiumi? Mund të kem lutë një 3... 3-4 vjetë? Unë, një 3-4 vjetë, unë. Se të tjerë dhe aty kanë lutë gjithmonë, po... Pa juve ju kapi kjo periud që luetet rreth 3 vjetë. Pasaj u bë stadiumi, që thoshim ne, me thënë drejten, stadiumi u bë shumë i mirë, me barë, me kështu gjosh, ishte si stadiumi ri, krasu vetëm me Hekimar Stafën, ose me stadiumin e Korçës. Korçë e mande shumë mirë stadiumin, klima, nuk e dihun, ose atë punëtore që punonin, ishte stadium i Vlorës, ose këto Shkodrës, nuk ishte stadium, për fusha s'lasë, jo si stadium. Fushat nuk ishin shumë të mira. Si organizoheshit për të bërë udhtime jashtë Durrësit, pra kur kishit ndeshjet jashtë Durrësit? Me çfarë udhtonit? Dhe si i përgatitit këto ndeshje? Me thënë drejten, neve, ne për shumë vetëm ekipi Partizani dhe Dinamo kishin makinat e tyre. Neve të hypshim me tren, nga Durrësi tren në Laçë, nga Laçi me autobuz që punoshin Laçë, Shkodër. Pra autobuset e linjës? Të linjës, që të shkojnë Shkodër. Pra nuk kishit një autobuz tuaj? Jo, pa në vunë një, më vonë, pësaj, në vunë një, këtë duhet se ku e morë një nërmarja, që a ishte një autobuz të vokër, për aqë, për 15 vetë, 16 vetë sa ishim. Për edhe ajo ishte për rrugë të shkurta, nuk qodhën në Korçë. Nuk ishte sigurit që të qodhën Korçë. Shkoqim me Korçë, në këto rrugët e gjata, shkoqim me autobuzet e linjës. Ato, kështu... Pra me shumë sakrificat dhe vështërsime sa... Neve kemi shku me bëndeshje, me Vlorën, me kamionin e punëtorëve të portit. Punëtorët e portit që vinin nga Kavaja, shkon të portit i mertën Kavaj punëtorët. Me një gaz kamion të mulluar, me ca stola, ne shkoshim në Vlorë me lujtë me që ishte jalypni në këtyra, ka qenë... Ndërmarive të mëdha. Ka qenë Feruz Mata, nuk e tja rronë sërënë, po ka qenë njeri shkëllqyre që interesohet, vetëm a ju interesohet për fotbolin e Durrësit. Ja po e them këshu me plot gojen, njeri që u bëdhe kryetari i komitetit të redhit, Feruz Mata ka qenë i vetëmi që interesohet për ushqimin. I vetëmi që për djeta tona që mërshim, i mblithë nga punëtorët e portit, i mblithë dhe lekë për të hongër neve në për restorante në për të gjona. Se këto tjerët, me thënë drejten, nuk kishim...
pa në kushte realisht vërtet shumë të vështira. Atëherë neve për shemb shkojmë ke restoran Durrësi, tuanim një të parë, një makarone dhe një mish me patate për shemb. Pra e kishit le ta themi një trajtim, jo, e kishim, po kishte raste që neve marrëshim servitjen, shtëpia nuk shtëpia neve nuk na mbante pjatën që të shkonim se e dinë që të hanim drekë më hanim atje. Kur ktheheshim nga servitja që shkojmë për të nuk ka lista thoshin. Ktheheshit pa ngrënë. Ktheheshim originale. Si as nuk e ka pru komitet, sepse me lekët që fitonim neve nga tifozët të futbollit, hande mundja, që nuk shkonte njeri më i pa. Hande këto atletika, çfarë janë këto? Pra, që grumbulloheshin ata hashin të tjerë jashtë futbollit. Hani ose hande noti. Notar kishte shumë, po hande më parë që fitoheshin nga futbolli, se kush shkonte ke noti me pa kampionatin e notit ose kampionatin e atletikës, kush shkonte më i pa? Vetëm nga parat tona. Ne ngelim pa hongër, sepse ndahesh ajo nga lekët që fitonte ajo. Si u shkoi më pas karriera tek Lokomotiva e Durrësit? Pasi e tham që termi punë e Durrësit më pas u shndrua në Lokomotiva e Durrësit. Si u shkoi më pas karriera për të ardhur pastaj deri tek fundi i karrierës suaj sportive? Unë me të drejtë kur u shkri Dinamo që u bë Lokomotiv, po? Durrësi kishte ekip shumë të mirë. Shumë të mirë. Me lojtarët që kishte Durrësi në atë kohë, domethënë. Pasi mori lojtarë edhe nga Dinamo. Mori shumë lojtarë nga Dinamo. Lojtarë Durrësak, mori titullarët. Mori Taç Muratin. Por shumë që ishte shumë qendrëmbrojtës i fuqishëm. Ai Raç Lavda, shumë lojtar i mirë. Po përmend ca emra kështu. Ishte një dy që luanin me nga Kavaj, nuk shkonin nga Kavaj, erdhën me Durrësin. Karriera juaj si shkoi pastaj me kalimin e viteve derisa erdhi momenti kur ju u shkëputët le ta themi nga futbolli i luajtur. Un kur e lat futbollin. Jo e lash. Po më bëra një si ta them un tyja u mora me një si punë tregtie të ndalume, po, që quhesh kontraband në atë kohë, me një marinar. Ai më kërkoi ca dollar kështu, edhe vinte në Itali. Unë në fakt e kisha e një fjatë, nuk po përmend emrin, po. Po, edhe i thash të mbiesh një pa, i thash me pa pru një kushëri nga Amerika që na era një kushëri i parë i babait. Edhe më dha mua 20 dollar. Shpis. Po. Ja mora ato dollarët dhe i them këtia, na këto 20 dollar të mbiesh një, se s'kishe unë doreza. Si kishte Mikeli, si kishte këto të ekipe të tjera. Të mbiesh një palë doreza sporti, thash, futbolli, edhe një palë gjunjza, se vriteshim, qashim këto. Po, në të po, të rrejnë. Po, si jo e për 20 dollar i të gjeju në Itali. A e në vetë bidhe ato, më përë 2 sahata, 3 sahata. Qaj, po ishte mbyllur dyqani, tha unë mos më shkoj ashtu të pura këto tre. Po çfarë thua, buri do të shoh rrugës tjetër kur shkoj unë. Mi pa ato tre sahatat i shita nga 10.000 lekë, ishin gjithë ato lekë. Për kohën. Për kohën. Edhe për të vërtetë unë ngatrova çik me këtë që në fakt ishte me dy të pref me ajo. Pavarësisht se unë nuk isha unë ajo që bëja këtë. Po, atë do t'i natë kohë atë e kapën, bashkë me i tjetër, se kishte bërë me të tjera. Po. A i kishte më ka dhënë dhe filani 20 dolari kishte dhënë unë. Edhe i kam dhënë këto gjërë. Natë kohë më arrestuan mua. Po shkoshim... Ju ishit pjesë e skuadrës? Pjesë e skuadrës, jo, po ja ta spjegoj. Ne unisëm me lujtë me Dinamon e Tiranës. E Tiranës, po. Tiranë. Edhe vemi në hotel Peza. Në orën 3, fillon të ndeshja. Aty në hol të hotelit, erdhe një, ka pas Durrësi, deke Durrësi, ka pas një ylli hila, një trup madh. Edhe vjen Rem Gadiu, se flisja me Remën, unë ishte, po pushoshim ne.
Ishin prak ndeshjes, normalisht. Po, domthonë të ata luajnë ndeshjen. Ishte ora hëngër bukën ora 1:30, po ditë kështu. Edhe më thotë mua Rema, se që ndashka me rrujta i tha, ju li hila dhe se i pret push. Unë më dite ajo miza, edhe ngele që këshu, si, ashtu. A ju erdhe në për hotel, edhe më tha mu, jo ky, po aju dulja, një nga këta. Në dikush tjetër që ishte bashkë tjetër. Jo, jo me të, jo, nga lojtarët. A, nga lojtarët, po. Hotel, hajti që këta, se të shkojmë qovim për gjo. E, unë e kuptova, i thash Remës, këto materialet dhe mija, që i kështë në më dhënë. Edhe zbresin poshtë atë i pëmprisë një makine e kantinit detar, një popjeta që ishte ajo. Ky ili ila dhe një, një policist ishte. Hoteli tha, të vishë qikë me neve, tha. E, di, i thash, unë e di. Se, to që këshu. Tha mu, ky tha, mërë, tha, po ku e di, tha, pëse se denancove ti, tha vetën, ta shpëtoj në kurën. Si të shpe, po bëra këtë gabim, të shi jam penu. E, i thoshe unë, po të më qushin spiun, i thoshe unë, se aqë e kishim atë... Spiun i vetë vetës? Jo, i vetë vetës, po për të tjerët, se si isha vetëm unë. U arrestu Hysen Belba, po u arrestu dhe 2-3 tjerë, një Zenel edhe një Qani. Se kam bjem, nuk e di. Punoshin me Butridin ata, me Anien. U arsun 4 vete, ishim 4 vete, kur dollim në gjyqë. Me ata. E, dhe shumë, të më quajnë spion, dhe shumë, s'ka bërë dojnë gjo, dhe shumë, një kam dhenë, e, po, s'ke bërë, tha, po. Quaj kontraband? E, quaj kontraband. U bë një farë... Gjyqi, le ta themi? Jo, u bë një farë gjyqi, shumë. Sa u dënuat, ju? Edhe... Dënimi minimali ishte 2 vjetë. Dërin, ata u dënuën 4 vjetë, 5 vjetë, ku dënuën edhe, mu më dënuën 2 vjetë. Po, trajtimi ka qenë jashtëzakonshëm për mua. Si sportist që ju ishit? Si sportist, pra. Normalisht. Si sportist. Unë bides, kur vajtëm atje në Tiranë, që vajtëm për të, që grimulloheshim atje, unë sa qënë 2 vjetë brigat pune këtu, në bosh të Sarandës. Po, erdi njeri atje, një togera që ishte, nën togera që ishte, ishte shumë i vrajt në ftyrë. Edhe më thotë mua, ti dhe ciko, më thotë mua. Po ndajshin ato, ku do shkonin. Pysu një dursak atje, që shkuj, thë shumë, kë shefi zbatimi vendimi penale të Bulqizës, thë. Qa të të shumë Bulqizë? Sa që kam rekomendim, thash. Në më të më që, se ati e quen edhe Skënder Halilin, që do në iku, ku di unë ku ikë, ati e quen në Bulqizë. O, thash, unë më morë në qafë, thash. Kjo mua më mbajtë aqë mirë, qa ke sahate këto gjerë mi mori, mi dorëzoj prapë atje, më vuri punën më të mirë, më kanë majtë, si kokë remozë atje. Ju e bëtë të plotë dënimin, ajë se ju dënurë? Në në muaj, bëna. Më liroj ky. Pa ju bëtë në muaj? Bëj një lutje, më tha mua, e qoj në Peshkopi, erdi nga Peshkopia, më liroj. Edhe pasaj. Desha të luja, dola në fush. Këtë të pysja, si patët tentative për të ju rikëtyrë për sëri futbolit? Desha të luja. Po? U afruat prapë pra të rekomendiva? U afruat, vajta në skuadrë. Biles dite një kam shkuar në jo, atë dite, do më dhe një, me shokët e mi me këto, u gjve, dojla në stërvite, tribuna, se ishte stadiumi, tribuna ishte mbushur se ku ishte ndeshje fotboli, me tifoza, se morën në vështë këto ashtu, mi po erdi aju faje Qerkupa, e kishim kryetarin e fizikulturës, e të sporteve, të lushta nuk të lenë me lujtë, nuk të lenë me lujtë. Përse shumë, unë e kryo dënimin, kam punua tje dhe shumë, e fitoha ndajte. E, po tha, nuk mund të duar të rokasi sekretari pari partisë dhe se vjetha, të bësh një pritë të tjitha e të përplatë e ajdurët për njeri që ka qenë. Po përse unë, asë politikës, bërra të zbravë,
Dhe që nga një moment, dhe të themi, karriera juaj përfundoi. Cili ishte vitin, më gjithë ishte kërë... Në keqare, po them. Që ishte në kulmin e... Nuk ta merë mendja, që unë në Bulqiz bëja stërvitje. Qëfar viti ka qenë? Për të mbajt trupin. Kuptoj. Për të mbajt trup fizikë, jo me topë, se s'kja punë me topin. Po ndjesja shkallët, vetë për të... Më thoshe në ta... O... E, i thoshe... Të dalë unë të luj... Menen gjithmonë e kisha për të luajt. Të dënuarit e tjerë, le të themi që ishin bashkë ju, ju njini ju si sportist? Të gjithë. Dhe besoj se ju vlerësoni. Të gjithë, kur kam shku unë atje... Më ka pritë, si kur ishe delegacion. Jo si kur ishe i dënuar, thuajtë. Jo si kur ishe, të theve gjithë verë. Më pritën, mua më thirën aji shefi, që më mori në Tiran, aji, ose më nadhë muqa, rafë vetë pas, edhe më thirë, atje në zyrë, edhe më tregoj, qiko se ke filani, ke dursak, këtu që janë shumë të këqi, janë këtu, janë të, andaj ti të rritë. Më caktoj me njerës, do me... Njerës, pa, në përgjësi, e tha dhe ju trajtuan mirë. Pa, më trajtuan, ja, zakonisht mirë, po dhe në Burgjes, më kanë majtë amam si futbolist, do më dhe me përmeritat, do më dhe që kisha. Sigurisht. Gjvit ishte? Një i dënuar 2 vjetë, bëra asë 8 muaj, bëra 9 muaj, edhe me liruan. Qëfar moshe ishit dhe në gjvit, le të themi, përfundoj karriera juaj? Po, unë... 23 vjeç, 24 vjeç. Po. Atëherë lash. Kur vajta u shtarën 18, 20, lujta janë 4 vjet, 25 vjeç kështu. Pra rreth moshën, pra. Që, në, jo, në moshën ajo është mosha kulminante, le të them. Kulminant për portierat flas. Për portierat. Sepse është pjekuria, nuk është vetëm ajo. Po sa më shumë pra arrin eksperiencën dhe figurën e duhur. Po, një portier, është vetë. E di se kur do dalësh, kur nuk do të dalësh, kur do të organizosh, se unë organizoj mbrojtjen, se si e se kysh. Patjetër, në vendosje në gjithë. Atë më tamam. Unë më as 5 vjetësh që luajta. Atëri ishte tamam në kulmin, kur unë kam bërë gabimin, ishte në kulmin e... Por që nuk ju lanë, ne të themi. Si vazhdoi jeta juaj më pas? Pasi me thon drejtimi nga futbolli, besoj pati edhe ato ndikimet e veta. Ja ça ishte. Si shkoi jeta juaj më pas? E para që më dogji kështu shumë. Unë vajta me shokët. Nuk më lanë me lujt. Po vija, i kisha unë ata kisha shok. Futbollistët, s'kisha shok tjerë. Edhe vija kur bëshin stërvitje ata për t'i ndjekur. Për atje me ata. Kur vjen ai thot, tele thot nuk lejohet me as me pa. Jo me pa në tribun shifja, po me un ku zhveshin lojtarët. Atë ke ku ato dhomat e zhveshjes. Ato dhomat e zhveshjes. Po, ato ambientet e brendshme. E kush më tha këtë? Sazivar Gruta, që ka qenë arbitër edhe ishte i federat i Durrësit ai, ishte edhe arbitër, po dikush i tha që pa tjetër, a shumë ka pasur dhe udhëzimet. Jo, udhëzimet pra. Po, kjo ishte sepse ajo, kur unë po hyja, unë kështë hyja dhe e tjetër, ajo më burë një dorën këtë dera. Tëre nuk lejohet me hyjë këtu ke sportistët. Pse më ishte? Unë këta kam shumë. Ja, po demoralizojnë ata portierët e tjerë. Jerin. Mendojnë se kur po aktivizohesh prapë, se ma prendë që nuk... Nuk do të ndjekësh me futbollin. Jo, sepse, tha ajo, tha, si mund të duar të rëka si sekretari parë për shumë? Një dënuar. Një ishte dënuar. Kjo ishte ajo që e mbyllë karrierën, edhe unë i ka thënë dy fjalë. Atyre, që mu më vufshit qenë të shumë, në qofë se unë vi, unë për mua mund të ketë nevoj për tjeri. Duke parë, mund të japë një, se isha edhe mesajë që për cilin të eksperiencën tuaj, të këtërin, mund të jafë e tjeri. Por, i thash më vush në qenë që ose mu më shefë më në stadium. Që atëhere, unë asë tribun, asë anash, asë jashtë, nuk vajtëm. Po në jetën tuaj private dhe familjare, si rodhën gjarit të themi? Me thënë drejtën... Ku ishit i punësuar? Ja, me thënë drejtën, unë kur më arestuar, mua më kishtë e marë në punë Feruz Mate. Me qisterën e ujtë, atje, roga ishte 6.000 salek,
Merrshin para ushqimi, për të mbajtur mirë. Ishit mirë, ta themi për kohën. Me së ndrejtë. Dhe mbasi u... Edhe unë, mas kësaja, ju drejtova zyrës punës. Edhe ishte një nga këta që ishte liru nga dega atëherë. Edhe vajta i thashu në kamarë për punë, thash. Ku ke punuar ti? I thashu në këshushu kam qenë me cisternën. Se unë për parë kam qenë kjo, një të prëdhimet. Pa të marrë i Gjusen Balhysa, rafet pas ati ka lokumet për të hongër në punë, edhe rogën ma i dhe po, ki piskota lokuma, ki hasa dush, ku, merë sa dush me vetëm, kush më thosht e mu e gjo. Pa të marrë të ako, po më kërkoj Feruzi, se luesh edhe kampionat e lokal. Feruzi do të për kampionat e lokal, ishte... Nese, vajta me tëm, edhe... Ku e lashme se e arova? Ishit në kohën që si e përjetuat nga pikpamja po, familjare? Edhe, kur bërë mu isha me Feruzin, kur u lirova, të ashti vajta kështë zyre punës. Më thota i zyre punës, ku ke qenë ti? Sa shumë në Porto. Po i këtu në Porto, po ka qenë në Burg, sa shumë. Në Burg, tha! Ndurë i lapsin, e mbush i letrën, na, që është kjo? Të shkosh në spital, tha, në ferm. Që këmë bëhu në ferm unë, thësh? Ati, ati, e mora atë letën unë, edhe kisha ca njerëzit e mi këtu, që ishin me pak influencë. I thësh, në asë një mënyrë, thëm. Ti, thë, të veshë kanal atje, dhe, edhe vetëm kanal të hapështë, dhe. Ati, që të për, këshuri, thë. Lekë ka të haqke unë, thë. Në asë një mënyrë, nuk takon ty, tha. Ke kontribuar kaq vjetë, tha. Po a i tha që të ka thënë ty, tha. Që ishtë ati ke zyri punës, tha. A i smerë veshë, jo nga futbolit, tha. Po a zdi se kujti bi futbolit. Po kjo që më thosht të këshu, ishte i qikë me... Pa tjetë, ishte dëshamirë si uaj. Unë atërë, kisha një simpatizantin tim që ishte, me të vërtet, Sult Gallajin. Sult Gallaj ishte drejtori i fermë Sukthit. Mi po, ishte tifoz shumë, edhe njeri me Feruz matër në ishin shumë shok. Edhe në njerë kur pinë ndo i kafe këshumë, më thishin nga njerë, kur luja futbol unë. Edhe i bëshin mua betë futbol ishë. Edhe, thash, po iki, thash, në... Pa që unit të atakonit atë për të sistemuar? Po, për punë. Po. Vajta ke Sult Gallaj, i thash, ati... Një që prisa të dëshurë, du në takoj që këtë drejtojnë. A prita ty, tha se... E prita unë, kur doli su në më shef mu, hajte më këtu më bom e dorë. E vajta më. Po ti, më më hypi një të nesë, si thënë saj. Nuk le të asho, që të këtu ti më thamë? Po më thamë, me shku në fermën e spitalës, thash. A ju e kishtë edhe spitalën. Unë erë dhe këtu ti, shala më futë këtë dorështi. Ore, tha, jenë vetë ti, tha, për jo. Ja, tha, letër, i thashu. Qikë, ikë, që kam jim ledhe të shita. Ikë të më ditë në martë, zdo të ditë martë, bësh komitetin e ekzekutiv, bësh më ledhe, këshu, këto, të rethe, që që këto, drejtorat. Ikë, tha, të flasë me Feruzi, që kryetari i komitetit të tëre, të bashkia, që shë. Edhe ikë ati, tha, me Feruzi ke folta, jo, edhe nuk kam folte se unë isha me që Feruzin pa të marrë punë, në vide zorë ti thoja, në vide tërë bilet ti e thoja. Jo, i thashun, i këto vi unë atje të flasë. Mirë, i thashun, edhe prita unë të martën. Dhe ku u sistemuat? Të martën. E prita vajti Sula, vizitoj me Feruzin, që i thashun, që s'ka ardhura, i thashun, të më thot mua. Edhe më sistemuat në një oficinë, këshu, mekanikë. Në një oficinë aty që ishte asaja. Atëherë ju e kishit kruar familjen, leta thebi, në të vite? Jo. A ishit ende beqarë? Jo, beqarës. Ishit ende beqarë. Leta themi, si, qëfar cilësish më saktë duhet ketë një portier për të qenë i suksesshëm? Njerë duhet jetë fiziku. Pa një personi fizikshëm? Po. Me fizikë, sigurisht,
fizikë, sepse këtë bosh me fiziku do të thotë edhe pak... Shtatarëci. Shtatarëci, po edhe pak i fuqishëm, se këtë bosh me përplasje. Në kohën unë me shofë në përndeshje këshu ndërkombëtare, kur pak të spostoj lojtari, ti ku topi, sepse aji është... Ajo, është fraksioni sekondit, po, i momentit. Po, sekondit, po. Edhe, sem që duhet ta ketë qik, po e them këshu, si një dras mongut. Pa do t'jeti guximshëm. Do t'jeti guximshëm. Unë mund të ketë pas me 10 raste, po? Që topin e kanë rëmbyrë lojtarëve nga... Sepse në atë ko, ku luqim neve, nuk luesh varianti 4, si luin, për shumë të ashtë luin 4 mbrojtësa, 3-3. Atër luqin 3-2-5. 5 ulmus, 2 alfat, 3 mbrojtësa. Mi po 5 ulmus në koridore dilshin, mund të kishtë në gjdo neshe 3-4 koridore që unë do t'i hudhësha ke këmët. Binte pesha mbi portierin. Ja zakonisht, jo për në gjdo neshe. Në gjdo neshe, sigurisht. Sepse këshu ishte varianti. Pastaj u këthy 4-3-3, pastaj u këthy 3 mbrojtësa, 2 të tërhequr, me 2 vetë për para, ku dhe unë këto që për më me pësu gol. Ishte undryshuan variantet e lojës që atërë në kampionatet që bëheshin. Po, ku lushim neve, 3-2-5 me 5 ulmus. Sepse ishte dhe 2 alfat. Po, 2 alfat, sa të tërhiqen ishin ata, a ju kishte sulmua topi gjatë. Normalisht. Ne, për tjetër, kemë pas jasë zakonisht punë. Flasë në atë kohë. E kuptoj, e kuptoj. Leta themi që portieri është një rol sigurisht mjaft i rëndësishëm në një skuadër, madje pozicioni i tij është tepër decisiv në rezultatet që arrin skuadra. Si e vlerësoni rolin e portierit, meqense keni qenë vet portier në një skuadër? Portieri, për mendimin tim, dikush un kam qenë si trajner në mbrojtjes. Jo, vetëm mbrojtjen, nuk ishte punë me lojtarë të vitit, vetëm 3-5-5, 2 alfa të mbrojtja, quhesh ajo. Unë i orientoja. Unë një ditë, mos isha mirë, se njeriu në formën e vet më të mirë. Ktheheshin, më fol, sepse unë i orientoja, kur i thoja unë hy Remës, detyrimisht të hy dhe atje, se e kisha zënë pozicionin unë, se kur Remës të ikte, ose Petraqit, ose i kisha mësu me këto, që portieri ka, është trajneri i mbrojtjes. Pa një rol tepër i rëndësishëm. Po nuk foli, po nuk i orientoj, sepse lojtari është me shpi, nuk e shef, ti e keme në këtopit, lojtari tjetër të ka arru këtu. Po ama kur ti them unë orëm, i thoshe që unë e ke... Kundështarin... Sepse i hynde... Hynte pa paj, do më një topi gjata i të rezikonte. Këte kisha unë që unë i orientoja, mbrojtjen e orientoja, edhe këtë më kishtë dhe trajnerët, gjithë trajnerët. Që teri foli, teri edhe kur bëshin dhe analizë. Ky është për juve. U tha lene. Po më pas me kalimin e viteve, më pas i kaluan ato vitet vështira, pra më pas u liruat dhe kryet atë dënim, me kalimin e vite, a juftuan më pas për të qenë ndonjëherë pjesë e stafit teknik të skuadrës së Teutës së më vonshme? Keni pasur ndonjë ftesë? Unë me të drejtën me këto çunat jo në stadium. Ka qenë një fush tjetër jashtë stadiumit. Atje kam stërvitë sa për tjera. Kështu. Më thotë një mua, më vini ke shpia, o të jarë, më në atë... Pra ishim nisma individuale, le të thime. Jo nga klubi të Teutës. Jo. Unë më vinin, këtia, edhe ati Kaplanit. Por Gjeveri Kaplan. A ju, edhe një dy tjerë. Edhe unë i thosha, ti mos u stërvit për portier. Nuk ke mundësi. Pra nuk ke cilësit e dura për portier. E shive Kaplanit dhe i thosha, jo Kaplanit, po i thosha këtyre. Mere këtë së, ishin të vejnë këtare. Kaplanit, ishte i ri. E kërë bëja unë ato servitet, se më thosha, e shifja unë që kapje dhe topet, dilte, se si dilte edhe. Edhe i thosha këtyre të rinere, kush ka qenë atere me këto të rritë.
Filipia, nuk e di. Kuptoj, kurse këto ishin 3-4 vet, kështu që donin të luajnë për të. Nuk bëhen, ora nuk bëheshin me vërtet, nuk. Ai që thashë, "Ky është katë dhona." Po ai vërtet u bë për të tjerë shumë mirë. Sakrifikonte, megjithëse më thoshin që nuk është në gjendje për të ushqyer mirë, ku diun këto gjëra. Thonin, po gjithsesi është një ndër portierët të paktën në për mua mjaft cilësor po, që kanë nxjerrë tamam Teuta e Durrësit. Ashtu është. Domethënë nga të gjithë portierët. Si shikoni futbollin sot? Por thonë pak e ndjek, po shqiptar në përgjithësi dhe atë Durrësak në veçanti. Kuptohet. Me thënë drejtën ka rënë ai shpirti luftarak. Neve kishim çikse dhe më jo. Të mbisim një ndeshje neve këtu, me që ndo kjoftë, edhe mi s'u. Po në të zilin pazarit. Atë nate, të djerim që do të dinim të shkodim për dalë, për ke volë, nuk dinim. Në kishim një se rrinim, e mendonim si humin ndeshje, si, ose si ndodhi në vinte rëndë. Rrinim në stukë dhe shim në një qosh aty, shok me shok aty, po jo të ju dilim. Kërë të shkodim, këtëre nuk i bëm për shtypje mërë. Humet deshi nuk shofun nuk kanë nuk ka shpirt luftarak, shpirt tamam. Nuk po flas me vrat tjetrin. Me shkirim. Po shpirt të sakrifikoj tjetrin. Atë sedrën e lojës. Sedrën nuk është. Neve kishim sedër shumë. Kishim sedër dëgjoj un ka pas lojtar që edhe Qanin kam pa un deri morxhën. Po lunim me kavajin në kavaj, ishim 1-0, dolëm 2-1. Në rafën ata, 1-0 ishte për ne, në bën 2 gola, dhe të nëzirë të lotin kaj. Nuk ikshim, rishim aty këtë stadiumi, sa të ikë dhe gjithë popli, se në vindet turp. Të dinin për parë. Në cedra, më. Kishim cedra shumë, jo, të ashtë e lujë fëtbolin, duhet lujtë një ndeshje, po, se si... A i ruën i raportet me i shokët tuaj, të paktën me ata që janë gjallë, sotë? Mama se djetë kam dhekë. Pa një pjesë... Shumita. Nuk i shef. Nuk i se. Dikush ka ikë jashtë, dikush këshu. Unë ja një, më thuj, unë pazarë dalë, përshu, që bëj pazarë, ku di unë, nuk, në ata që kërë, dikur që kemi dhekë. Po, që kanë luetur bashkë një ju. Të trajgjën, e ta kovaj tjetë, ku je? Andreja, thotë, i këtë quri, 2 muaj, 3 muaj. Këto që duk... Pa, kuptohet se eri dhe kjo kohë që njërësit edhe janë ngarguar në vëndin, duke ndekë shpesher dhe pranë fëmijëve tyre, është e vërtet. Ju tashmë jeni në pension për shumë vitesh, si kalon një ditë e zakonshme për Teri Cikon? Unë njërë kam... Njërë që kam problemet e shpisë. Që dalë në pazar, bëj pazarin, këthejmë, se mu se kam shoqen, ka vdek shoqen, gruja, ka disa vjetë. Edhe, si thonë nësa, jam po zoti gatimi. Edhe burë dhe grua. Edhe burë dhe grua, gatuaj, bëhet, do më dhe, i bëj ato punë të shpisë, edhe dalë me shokë, dalë, shu. Kur, sidomos, kur takoj këto, të vjetë, fetiu, nëse do një drejtar, aqë, na përqenë ajo, të bëj mua betet e vjetra e ku diun, se e të bete... Kujtoni ato vite, e kënajsia jo është. Kër i kujtoni, për shumë, është kënajsia, në thëmë dhejtë. Po, hajde, e kalojnë. Atërë, do të mbyllim me një mesaj të uajnë për të gjithë të rindë që i kanë hyra, për duan të hyjnë në botën e futbolit, dhe si të mos, për ata që kanë zgjedhur dhe preferojnë rolin e portierit. Cili është mesajji i Teri Cikos për të mbyllur dhe këta emision. Për portierin të gjohë, të them unë. Portieri, regjim, një, është vëndi më delikat i gjithë ekipit. Gabimi më i vogël, një gabim, pëson gol. 5 gabimet të një lojtarit, gabimet të rënda, nuk ka ndoj një rëndësi fare, s'ka rëndësi. Le të bëj gabime, e la e mori tjetër, e kap lojtari tjetër. Gabimi i portierit peshon shumë. Është. Peshon shumë edhe është që atje nuk i falet. Prandaj duhet regjimi, duhet stërvitja.
un biles, me thënë drejten, dikur e kishim 3 herë në javë stërvitën eve. 3 herë. Unë ditja 5 herë në javë. Unë shkoja ke basketbolin, i bën mirë. Pra kombinimi i... Por tjerave, të shkojnë të luajnë basketbol, të luajnë. Unë hyja me ekipin e basketbolit, jo se luaj. Sepse, ke zgjatjen, ke kapjen e topit, se atje përplasesh me duar... Jam njësër elementesh. Elementesh që është mirë. Një lojtar tjetër i skuad nuk i ka të domosdoshme. Po ti bëjnë, atyre mirë i bëjnë këto, që të themun për shumë, së vite duhet edhe regjimin njerë është kryesori. Kemi bërë edhe neve gjera që të ashtë i kuptojmë që... Atër, këtu kemi ardhur në fund të këti emisioni, unë të falenderoj për pranin tuaj në këtë studio dhe të uroj jetë gjatë. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit për jush, shukur që na kujtoni nga herë, sepse të ashtë i neve jemi drejt ikjes, si unë duhet të thrisit dhe të tjeret, sepse disa kanë ikur, edhe... Ne si media... Njerëzit ka nevoj edhe të nashofin. Pa tjetër, është detyrimi unë si mediat, t'ju kemi gjithnjë pranë studiove për të rikujtuar edhe njërë pranë gjithë teleshikuzve, sportdashve, Dursak dhe jo vetëm, gjithçka që ju keni dhënë për sportin e këtij qyteti. Të nderuar miq, ishim në këtë emision me Teri Cikon, ish portierin e lokomotivës së viteve 60-70. Bashk do takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë.